Ndëruar vëllezër e motra, 24 marsi, nga gjithë ju shtabet prezent që jeni këtu, që me kryesusin e këshillit, Gjevat Ademin, dhe gjithë këshillat lokal që janë, pritet që të kontriboni dhe të punoni për një proces të lirshëm dhe pa frikë, sepse kjo është moto e bashkimit demokratik për integrim, populli lirshëm le të votoj, sepse s'kemi pse frikohemi ne për kandidaturat që i kemi, kandidaturat nga matë mirat, duke filluar që nga struga deri në Likovë. Nderuar vëllezër e motra, nderuar gjithë ju të pranishëm, unë apeloj të të gjithë oponentët, të gjithë garusët, që në ditën e zgjedhjes dhe para ditës së zgjedhjes të komunikojnë shefat e shtabeve të qendror për proces të lirshëm zgjedhor, sepse kështu rrisim lart e më lart vlerat. Këtë gatishmëri bashkimi demokratik e ka, dhe ky urdhër dhe direktiv i është dhënë shefit të shtabit përgjithshëm, zotit Abilaçim Ademi. 24 orë linja e hapur për komunikim me të gjithë oponentët, sepse vetëm kështu mund të çojmë proceset përpara, vetëm kështu mund të zhvillojmë demokracinë, demokracia autentike të shqiptarëve. Në emër të gjithë udhëheqës dhe stafit më të lartë, politik dhe ekzekutiv, do të doja t'ju falenderoj të gjithë dhe për kohën që keni ndarë, që ne krenohemi me pjesëmarrjen, me punën që ju të gjithë keni bërë për proceset madhore, si ato politike, gjithashtu edhe ata kombëtare.